që njeriu do kaloj dhe sprova, normal. Do ketë edhe vdekje, do ketë edhe smundje, do ketë edhe mërzitje, do ketë edhe stres, apo do ketë një smundje që po përhapet shumë që mendoj është duke u bërë smundja e dekadës që jemi, smundja e ankthit, që njeriu i bën gjitha analizat nuk i del as i problem, por ka ankth. Ka fobi, sjeton dot. Skalon dot i ditët, ketë ekuilibër në ditën e tij. Do t'i kemi gjithë këto, dikush më shumë, dikush më pak, dikush njërën sprov, dikush një sprov tjetër. Por ka një ilaç të madh. Ka një shpëtim dhe ka një rrezatim të madh hyjnor. Ka thënë: "Ta'arraf ilallahi firraha ya'rifuka fish-shidda." Tha, një fes Zotin e madh i qofshin fal atij. Adhuroj atë. Përkushtoju atij dhe mëso për të. Ji moralçëm, ji fizik dhe i krenar kur je mirë në raport me të, do të ruaj ai në ditë vështirë. Ky është ekuacion tjetër. Kur jemi vështirë që bjen një tërmet, gjithë themi Allah të qofsha fal. Më shpëto. Po ky nuk është besimi që kërkohet. Kjo duhet thonë dhe në ditë vështirë. Por të arref ilallahi firraha vjen i koncepti i madh hyjnor. Tha, njihe Zotin, adhuroje Zotin, duaje Zotin, kifri respekt për Zotin, shpreso ke i madh i Zot, hec me fejnë e ti, përmbaju parimeve ti, hec me bukuritë që të mësoj ai kur je mirë. Kjo është ëmbëlsi dhe ky është besim rrallë. Që kur ti kesh gjitha gjërat stabël, ti zven kënd me atë. Ti kesh gjithë gjërat mirë, me të madhin Zot ti s'diskuto askënd. Ti kesh gjitha gjërat mirë, ti je adhurues i madh. Ti kesh gjitha gjërat mirë, ti i thot qofsh aval i madh i Zot, se unë besoj ti kur jam mirë, se kur jam keq besoj gjithë. Kur është duke ra avioni, edhe ateisti thot Zot. S'thot o rasti më shpëto. Po në mënyrë të natyrshme i shkon gjua dhe thot: "Zot më shpëto, sa zbret thot, hase ishte piloti i aft, prandaj shpëtova." Po jo najër. Ky është besim që e marrin gjithë. Të arraf ilallahi faraha, e arif këfër shidde. Tha, një e Zotin kur je mirë, të të njojnë vëshirësi. Të të njojnë që a kuptimi, të të mbroj dhe të përkujdeset për ty kur të vdes një person. Të të forcoj të japi durim, të jesh në kujdesin e ti. Kur ka një vëshirësi, kur ka një angst, kur ka një stres, kur ka një problem, në qofë se me Zotin ke qenë në ditë të mira, nuk të haroni madhi Zot në ditët e vështira. Neve, unë i pare që po vlas, ju vlezër motra ndëruara që po më dëgjoni, duhet me qenë në ekstraktin dhe në konceptin dhe në motën e një ajetit Kuranit dhe pastaj jeto apo ikën botën tjetër, je këtu apo ke dalë për parat madhit Zot, mos e ki merak se nuk ndodhë ma si gjë. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tha e krijoi jetën, ditën kur kemi lind për ne. Dhe e sjell vdekjen liyabluwakum, për t'ju bar. Për çfarë i madhi Zot? Kush është më vepër mirë? Nëse ti don i madhi Zot vendos një çip në zemrën tënde, në mendjen tënde. Një instalim, një kultivim. Kultivimin, instalimin, qipin e të mirës. Mundohesht të rënjosësht sa më shumë shpirt, a mos ki me rakë pësaj për jetën të ndëma. Se i madhi Zot i qofshin falë, nuk i shet kur të mirët. Nuk i dënon ku hasha lilla të mirët. Shëndus i madhi gjithësis, i don shumë të mirët. Njerëzit që besojnë dhe kanë kultivu në shpirt mirësin, dhe kur bëjnë gabim, thonjë Zot më falë, më kthege e mira. Dhe kur kanë një vesë që po i dërmon, që po i shkatron, që s'po i ndahen dot, i kthehen Zotit, Zot mos më lën rrugën e mëkatit dhe të keqes. Më kthege e mira. Më qofë se shejtani i vjen me vese, a i drejtohet ke Zoti me virtyte. Më qofë se shejtani i vjen me 5 vese, ky i del Zotit vet me 10 virtyte. Dhe e mira triumfon dhe i të keqes, dhe e bukra triumfon dhe i të shëmturës, dhe dita është më e bukur se sa nata.